Nëse edhe këta qenë e han ushimin e elmuar qëllimshëm që po servohet në rrugët e Mitrovicës së Veriut, rrezikojnë të ngordhin. Helmimi i tyre përmes ushqimit u kthye sërish në komunat veriore të vendit dhe kjo ka alarmuar aktivistët për mbrojtjen e të drejtave të kofshëve. Asociacioni për mbrojtjen e kofshëve thotë se vetëm në 48 orët e fundit rreth 20 qenë ngordhën pasi hëngren ushqim toksik. 7 trupe janë gjetur dhe më shumë se 10 qenë kanë humbur nga vendet e tyre të zakonshme. Ne po dyshojmë se këtë herë janë vrarë rreth 20 qenë. Policia është njoftuar për elmimet e fundit të qenëve. Sipas vendes drejtorit të drejtorisë rajonale për Veriun, ende askush nuk është i dyshuar për këtë vepër. Bazuar në të dhënat e shoqatës, vetëm në Mitrovicën e Veriut u elmuan më shumë se 200 qenë gjatë vitit 2023. Megjithatë, rreth 100 shpëtuan nga veterinarët pas intervenimit. Asambleisti i Kuvendit Komunal në Mitrovicën e Veriut, Betim Osmani, thekson rrezikun e transmetimit të ndonjë sëmundjeje edhe tek banorët. Këto elmime kanë mujt edhe është e mundshme që kanë mujt me pru edhe ndonjë sëmundje tek qytetarët e Mitrovicës së Veriut, e jo vetëm të Veriut, por edhe në qytete tjera, se si që dim, Mitrovica e Veriut frekuentohet nga shumë qytetarë dhe nga qytete tjera të Kosovës. Osmani thot se pushtetet lokal dhe ai qendror duhet të jenë më të angazhuar për ta evituar rrezikun që bart elmimi i qenve. Institucionet tona, edhe lokale edhe qendrore, të marrin këto gjëra pak më seriozisht dhe të ndërmarrin masa që sa më shpejt të sistemohen këta qenë lazake, sidomos në regionin e Veriut, domethënë. Në serinë e elmimit që nga 2023-ta, viktima ishin edhe qend me pronar. Ndërka që akoma askush nuk është dënuar për këtë, nga komuna refuzuan edhe këtë herë të prononcohen.